A lejot mi mbil sinë në sejtë. Mbilja e sinë në doa, në namaz, në sejtë, nuk është nga suneti për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Nuk kemi hadith të vërtet që transmetohet se për nga merit sallallahu alaihi wasallam në një pjesë të namazit të ti ka mbil sinë. Mirë pa lejot apo nuk lejot, Ibn Qayimi ka folën këtë tematik dhe ka thonë: ma e preferuar, s'ka dishim se ashtë të pasojsh për nga merin sallallahu alaihi wasallam, se për nga merin sallallahu alaihi wasallam nuk i ka mbyll sint në namaz, as duke qenë në kom e as duke qenë në sejtë, nga se kur je në namaz bojnë pjesë të gjithë gjymtyrat në ibadet, bojnë pjesë të gjithë gjymtyrat në ibadet, dhe është mirë që dhe sint që të morin pjesë në këtë ibadet. Për këtë asije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka qëndru në kom ka shiqu të vendi sejtës që dhe sint të morin pjesë në ibadet. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush ka dëshirë që Allahu ta don atë, let shiqon në musaf. Pra shiqimin musaf është ibadet, shiqimin namaz në tokë është ibadet, sikur që shiqimi lart duke qenë në namaz është mëkat, është gjuna, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: ul në shiqimin, pra mos shiqoni të përpjet duke qenë namaz, se kam frikë se sint ju kthen në qiell edhe më nuk ju kthen. Ju mirët shiqimi ka mundësi të qverbrohet, të qerrohet njeriu nëse shiqon duke qenë namaz të përpjet. Pra shiqimi namaz është ibadet më e preferuar dhe më e mira anë që sint të jenë të hapur dhe të ndihesh frikë, respekt. Mirë po, njoni prej neve thot: unë e më i koncentruar jam ku ti mbylli sint. E kanë thonë Ibn Qayimi: kam frikë se mos po të vjen shejtani që të largon nga suneti pejgamberit Allahut, i cili të banë se ku ti mbyll sint kinë se më i koncentruar. Megjithatë, ka thonë: lejohet mbyllja e sinëve në namaz nëse ka ndonjë pengesë që të pengon. Jemi një vend që ka zbukurime para teje. Mbyll sint për shkak se zbukurimit pengon koncentrimin namaz. Apo je duke u fal kalon një vajzë apo një femër pranë tej, mbyll sint. Për shkak se mbyllja e sinëve në këtë rast është obligim. Dhe kështu me radhë. Pra nëse ka ndonjë pengesë, duke qenë namaz, preferohet që ti mbyllsh sint. Më e mira është që të mos të mbyllën sint, megjithatë nëse i mbyll sint nuk e bën ndonjë gjuna.